Humania dhe antihumania. Lavdërimi takon Allahut furnizuesit bujar, i cili e krijoi dhe përsosi njeriun me fitrën atë natyrshmërinë islame, pastërtinë dhe humanitetin, por ishte njeriu që i bëri padrejtësive të vetës. Do të flasim për një gjë që vërtet është për të brengosur, për të cilën e pyetën dhe vetë pejgamberin alayhis salam dhe i thanë: "Ja, Resulullah, kur të shtohet e keqja më të madhe, çfarë ndodhi?" Ai tha vetëm pse priste dëgjallin. Vërtet, njeriu i dehur është pa mend dhe nuk e di se çfarë vepron, ashtu siç do të jenë të dehur, siç thot Allahu në Kur'an për kataklizmen e kiametit dhe njerëzit normal. Njerëzit do t'i shihni si të dehur, ndonse ata nuk do të jenë të dehur, por dënimi i Allahut është i ashpër. Por në normalitet e pa kiamet e i pa dehur në rrjedha normale, të mos jesh njerëzor, kjo vërtet është tragjedi. Ja një shembull i freskët. Një shok i sinqert na tregoi se si gati kishte vdekur vëllai nga gjakderdhja, sepse mjekët nuk e merrnin e duar, pa i dhënë para. Pra, pa i paguar. Apo mësuesi nuk i mësonte fare, pa i dhënë para. Dhe sot, mjerisht, ku hyn e ku del, dëgjon fjalën para dhe në shtëpi e të pafeve dhe gjahilëve dëgjon fjalën pra. Pejgamberi alayhis salam tha: "U shkatrua robi i dinarit dhe derhemit. Ka humbur dashuria, humania." Ishin duke mbledhur para për një vëlla anemik, gjatë kohës që isha muezin dhe kaloi 3 herë pranë sexhades. Një kapedan që mbante 3 punë, kinse mësues edukator dhe merrte 3 rroga dhe nuk hodhi një kacide. Kurse duhani Marlboro, edhe Mercedesi, klas e shoqëronin kudo, ku mbet humania dhe ku mbet Islami. Vërtet njerëzit janë gabimtar, të mëdhenj dhe pak mendojnë për vdekjen, ku dihet se ajo ka për t'i zënë gjithë me kravat kostume e pa kravata kostume. Pejgamberi alayhi salatu wa salam thot: "Sadakaja fshet fik hidhërimin e Allahut, ashtu siç fik uji zjarin." Arroganca, mendjemallësia, egoja e bën njeriu antinjerëzor. Islami e bën njeriu të mendoj si njeri dhe të jetë njeriu për njeri, dhe jo ujk apo dhelpër. Shkurt e gërsir, Islami e zbut njeriu, e bën human të afër, të dashur me njerëzit. Namazi rregullon jetën e besimtarit dhe nuk e shëmton atë. Antinjerëzorja është arma e shejtanit të mallkuar, i cili shpalli luftë njerëzve. Islami na mëson të sillemi mirë me njerëzit, për atë jemi human. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Friksoju Allahut kudo që të jesh. Pasoje të keqen më të mirë, që ta fshi atë dhe sillu me njerëzit me moral të mirë." Shejtani i mallkuar është antihuman njerëzor, sepse mendjemallësia e rënoi duke lavdëruar se u krijua nga diçka më e bukur se njeriu. Që të dy krijesat e Allahut, por njëra humbi dhe tjetra u sprovua. Mëkatoi dhe ju la dera pendimit që të kthehet të kërkoj falje. Ai që mëshiron njerëzit, padyshim, do të jetë i mëshiruar nga Krijuesi. Sa muslimani duhet të jetë human në punën apo profesionin që ai menaxhon apo udhëheq. Do të ndalem në disa pika se çfarë në të vërtet është humania dhe antihumania. 1. Human është mjeku që beson Allahun, por nuk punon vetëm për interesa materiale, dhe materializmi të jetë fund i çdo humanizmi. 2. Sjellja mirë me njerëzit është urdhër prej Kuranit dhe Sunetit. 3. Allahu i don bamirësit dhe thot për ta: "Ky është libri që nuk ka dyshim në të, sepse është prej Allahut. Është udhëzues për ata që janë të devotshëm, të cilët e besojnë të fshetën, e kryejnë faljen, namazin dhe prej asaj që ne u kemi dhënë, ata japin zeqat, sadaka e të tjerë." Bekare 2:3. 4. Shejtani është antihuman dhe doli jashtë udhës së drejtë. 5. Njeriu antinjeri shkatëron veten kur nuk respekton njeriu, sepse është vetë njeri dhe ai së pari nuk po respekton veten. 6. Humania njerëzore sjell në mirëqenie sociale, dashuri, bashkim, unitet dhe solidaritet paqësor. 7. Antihumania njerëzorja sjell vrasjen, krimet, korrupsionin, përçarjen, humbjen e vlerave dhe shkatrimin e një shoqërie të shëndosh. 8. Humania shpirtërore, por respekti dhe i asaj fizike që sjell ekuilibrimin e jetës dhe përmirësimin e raporteve mes njerëzve. 9. Çfarë kuptimi do kishte jeta sikur njerëzit të mos ishin njerëz apo njerëzor,
Do të ishte një materje mekanike që shumë shpejt do të rënohej nga bazamenti saj gjerë tek maja. 10. Në shtëpi pa frymarrje apo ajrosje, do kalbej, mykej dhe do shkatrohej ngadalë e tëra.